Përshëndetje, sot kemi ëmbëlsira me banane, një recetë që përgatitet për 5 minuta dhe pa aq shpejt mbarojnë. Si fillim do t'i heqim lëkurën bananeve. Bananet që unë përdor gjithmonë për këtë recetë janë banane të pjekura mirë pasi janë më të ëmbla. Si fillim do të shtypim bananet derisa masa të bëhet pure. Pasi kemi shtypur bananet, do t'i hedhim 300 gram biskota, të cilat unë i kam ngrirë më parë. Do vazhdojmë t'i përziejmë. Pasi kemi përzier mirë për 1 deri në 2 minuta dhe biskotat janë bërë bashkë me bananet, do t'i hedhim 2 lugë kakao. Të vazhdojmë t'i përziejmë përsëri derisa masa të marrë atë ngjyrën e kaftë të kakaos. Tashmë do t'i hedhim 100 gram kokos. Do vazhdojmë ta përziejmë përsëri. Dhe do t'i japim formë të rumbullakët. Brenda unë do t'i mbush me Nutella. Nutellën, siç e shikoni edhe tek video, e kam ndarë në pjesë të vogla, të cilat i kam vendosur në frigorifer për 1 orë që të mpiksen paksa. Do t'i vendosim në qendër të topthave. I punojmë me dorë që t'i japim formën e rumbullakët. Dhe i vendosim tek dërasa që kemi ose në një pjatë. Vazhdojmë në të njëjtën mënyrë me të gjitha të mbeturat. Vendosim Nutellën në qendër, i mbledhim anësoret dhe i punojmë me dorë derisa të marrin atë formën e rumbullakët. Në fund, unë i kam kaluar në kakao. Mund t'i kaloni edhe në kokos, sipas dëshirës. Pasi t'i kaloni të gjitha në kakao, mund t'i konsumoni direkt, nuk ka nevojë fare të rinë në frigorifer. Do veprojmë në të njëjtën mënyrë me të gjitha të mbeturat dhe më pas të i kemi gati për t'i konsumuar. Tashmë i kemi gati. Një recetë e shpejtë dhe shumë e shijshme. Nëse e provoni këtë recetë, ju bëft mirë. Faleminderit që më ndiqni.